murită păr bașcuar, menea dă și menea ciovit. Tăgita te duc eu betuar, tălivi met să-mi pășpătim. Vei lupte veciari în arbore, sot është ditë e shënuar. Dita e pavarësisë Shqipërisë dhe dita e flamurit ton kombëtar. Prandaj, përmes ju të gjithë pranishmëve të këtu, uroj të gjithë kombin shqiptar këtu në trojat e veta në Maqedoni, në Shqipëri, Kosovë, Luginë Preshevës, Maltëzi dhe në tërë diasporën që në Europë, Amerikë e Australi, gëzuar e përmot kjo ditë e madhe për të gjithë ne dhe për të gjithë ata që do lindin bashkë me lindjen e diellit. Nderuar vëllezër e motra, për të ardhur deri kjo ditë, janë bërë shumë sakrifica, shumë veprime nga mendjet të ndriturat të kombit tonë, por të përpatur një shtet dhe përpatur një flamur, që është simbol i kombit dhe që mban kombin gjallë, u dashën me mira e me qindra mira sakrifica që të bëhen. Prandaj ne sot, në këto ditë motmoti, me krenarinë më të madhe i kujtojmë dhe të rrisim lavdin e tyre, që nga Ismail Qemali, Isa Boletini, Hasan Prishtina e Bajram Curri, Azem Beta e Kaloshdani, shumë e shumë prisat të tjerë për të vazhduar me Adem Jasharin dhe me të tëra plejat, me të tëra ato ushtar të cilët ishën frymzuar, ishëm begatuar me sakrificat, me idet kombëtare të këtyre njerëzve të mëdhej, të rilindjes kombëtare, adhëtarëve të pamposhtur, të ushtrisë shërimtare të Kosovës, të ushtrisë shërimtare kombëtare, të ushtrisë shërimtare Preshevës, Medvegjës e të Bujanovcit. Prandaj, sot është ditë e shënuar. Ne të tërë këto breza i kujtojmë sepse kujtojmë sakrificat, kujtojmë sakrificat e kombit tonë, dhimbjen që populli ynë ka përjetuar decenje e decenje me radhë, derisa ne të vim në ditë ku të shënojmë, pa frikë, pa menduar se dikush mund të na i përsërisë historinë. Por ama, të gjithë duhet mendojmë, të gjithë duhet reflektojmë, se po se harruam atë kaluar, ajo shumë letë edhe mund të na përsëritet. Prandaj, ne të kaluarën, duhet ta kujtojmë sepse është shumë e dhimbshme, mbase nuk ka as shkencëtar, as mendimtar
që mund të shpërshkruaj, që mund të hedh ngjyrën e zezë mbi atë të bardhë për të përshkruar gjenocidin ndaj shqiptarëve që nga 1913 deri pas luftës së dytë botërore dhe tani masakra e vrasjet më të reja që u bën në fund shekullit 20 dhe në fillim të shekullit 21. A duhet harruar e tër kjo histori, a duhet harruar e tër kjo padrejtësi? Unë po thras të gjithë botën e qytetruar. Unë po thras që bota e qytetruar edhe të reflektoj, ashtu si çdo thras edhe institucionet vendore, që ne të miratojmë një rezolut, ku të dënojmë të tërat gjenocid që është ushtruar ndaj shqiptarëve, dhe rrugëtimi të nisë që nga institucionet vendore deri tek ato të Parlamentit të Europës, sepse edhe ne, prandaj, po e thras botën e civilizuar, po thras Evropën, po thras institucionet e vendit ku unë jetoj, po thras institucionet edhe të bashkombasve të mi, Prishtinë e Tiranë, të hartojmë një rezolut ku të dënohet ai gjenocid, sepse unë e kuptoj që duhet pajtimi, që duhet afrimi, edhe me popujt tjerë që në kanë shkaktuar tragedi të mëdha, por ama, duhet reflektimi tek ata, duhet që të gjithë të reflektojmë, që të gjithë zemrat të zbuten, që të gjithë ato hidhrime le të kthehen në pajtime. Vetëm kështu mund të ecim përpara, vetëm kështu mund të kemi një rajon të paqë, një rajon që mendon për të ardhmen, vetëm kështu mund të kemi një Europë dhe krenar në NATO. Prandaj, urime edhe për shumë vjet, ju, familjeve të juaja dhe të tërë kombit shqiptar, lavdi të gjithë të rëndëve për liri dhe i përjetëshëm kujtimi atyre, i përjetëshëm kujtimi i të gjithë atyre adhëtarve, e liridashve që bën gjithat punë që ne sot me krenari të kujtojmë ditën e flamurit ton komtar kuqezi. Faleminderit dhe miru takofshim në festat tjera.